Zbuloi lëvizjet në Shqipëri të Ismail Mulletit, biznesmeni shqiptar të përfshirë në skandalin e Panama Paper. Sipas të dhënave të policisë që disponohen nga News 24, mësohet se Ismail Mulleti është larguar nga Shqipëria më 14 mars të këtij viti dhe që prej asaj dite nuk është kthyer më këtu. Ai është larguar në 14 mars nga Rina si duke u udhëtuar drejt Turqisë dhe duke përdorur këtë të fundit si vend tranzit. Mulleti rezulton se ka udhëtuar shpesh nga Shqipëria drejt vendeve të ndryshme të Bashkimit Evropian. Gjatë këtyre udhëtimeve, në disa raste është larguar nga Shqipëria me avion charter dhe po me një të tillë është kthyer. Përgjithsisht kalimet e tij kanë qenë nga Turqia, por disa herë kanë pasur destinacion Londrën. Shumë aktiv në udhëtime ka qenë dhe aksioneri në kompani me shqiptarin Ismail Mulleti, izraeliti Asaf Alkin. Për herë të fundit biznesmeni izraelit ka qenë në Shqipëri më 25 shkurt të këtij viti. Prej vitit 2006 izraeliti rezulton të ketë hyrë dhe dalë nga Shqipëria plot 72 herë. Përgjithsisht detasi izraelit hyrjet në Shqipëri i ka bërë nga aeroporti Rinasit, ndërsa rezulton të ketë ardhur këtu nga Turqia, Italia dhe Greqia, por ka dhe raste kur ka hyrë në Shqipëri përmes rrugëve automobilistike nga Maqedonia dhe Malizi.